Kryesisht në studio në këtë moment e ka nisur mbledhja e kabinetit luftës në Izrael për të vendosur kundërpërgjigje se çfarë ndodh, po ashtu pritet të nisë nga momenti në moment dhe mbledhja e gushtatës, por ne do lidhemi menjëherë me Tel Avivin. Kam kënaqësinë të kem ambasadorën e Republikës Shqipërisë në Izrael, zonjën Meri Kumbe, ambasadore. Kënaqësinë të kem në Euronews në këtë orë të tensionuara. Në radhë parë, uroj të jeni mirë ju dhe gjithë stafi i ambasadës. Faleminderit, jemi të gjithë mirë. Kjo është kryesoria. Ambasadore, pika e parë është shqiptarë që kanë mbetur në Izrael, përveç përfaqësuesve të Ministrisë së Turizmit që kontaktuam dhe do të nisen shumë shpejt. Ka pasur kontakte të tjera nga shqiptarë që duan të largohen apo jo? Po, janë disa shqiptarë këtu. Duhet të ndaj me ju që në Izrael këtë javë ka pas një sër aktivitetesh ndërkombëtare. Ka qenë panairi i famshëm që bëhet vit për vit për turizmin, ka qenë samiti i tekstilit. Dy përfaqësues aktualisht këtu nga dhoma e tregtisë, ndodhen aktualisht në Izrael. Dhe kemi padyshim nxënësit dhe studentët të cilët janë këtu me ne, ikën në sulmin e tetorit, janë rikthyer dhe tani prap po gjej mënyra. Sigurisht situata është shumë më e qetë krahasuar me tetorin. Ju keni ardhur këtu dhe e keni parë se vetë nuk ka asnjë krahasim. Jeta ka vazhduar në përditshmëri. Udhëzimet nga strukturat e sigurisë së Izraelit kanë qenë për pa kufizime, pra përveç shkollave deri në 18 vjeç kanë zgjedhur që për ditën e diel dhe ditën e hën ti mbajnë prindrit në përshtëpi. Pritet që të hënën në darkë të ketë një njoftim të ri sa i takon shkollave. Të gjithë pjesa tjetër e aktiviteteve deri në 1000 persona, rutina e punës çdo gjë është në normalitet, ka qenë edhe përgjatë gjithë mbrëmjes së djeshme. Padyshim shkaktoi konfuzion dhe kaos deri diku tek qytetarët mbyllja e aeroportit gjatë orës të mbrëmjes dhe duhet themi jo vetëm aeroportit të Tel Avivit, por edhe aeroportit të Jordanisë. Si ambasada shqiptare e Izraelit, ashtu edhe ajo e Egjiptit, kemi qenë në gatishmëri të plotë së bashku me duke nisur me ministrin dhe të gjithë ekipin e ngritur që nga tetori 2023-shit, është një strukturë e ngritur tani më, ne kemi qenë shpejt në kontakt, kemi databazë shumë të mirë të qytetarëve, kemi telefonat privat, pra gjendemi në WhatsApp me secilin prej tyre. Kështu që kemi qenë në kontakt vazhdueshëm, jemi kujdesur t'i udhëzojmë, sidomos këta pak qytetarë që janë gjendur për punë në Izrael dhe për ta ishte herë e parë që përballeshin me një situatë të tillë. Okej, okay, por deri në këtë moment nuk ka kërkesa për evakuime, largime apo jo? Jo, në fakt termi evakuim nuk është termi dur për komplet, nuk bëjmë gjendje ku rrezikohet jeta e qytetarëve. Aeroporti është duke funksionuar nga ora 7 e mëngjesit në formë krejt normale. Sigurisht ju thash, orët e mbyllura kanë bërë që të spostohen disa fluturime dhe të krijoj patjetër nëse mund ta quajmë rrëmuj dhe konfuzion që shkon hap pas hapi me njoftime nga agjencit. Kështu që qytetarët që do të largohen sonte në darkë, pra prej biletave të ushtyra, ishte në plan për të ikur sot në të gjitha rastet nga Izraeli, por ja shtoni këtu grupin e nxënësve të shkollave të mesme, që janë me fëmijë shqiptar dhe të Kosovës, prindrit vendosën për arsye parandaluese ti tërheqin fëmijët për të qenë më të sigurt. Ishte vendimi tyre. Kemi qenë gjatë gjithë mbrëmjes së sotme dhe deri sot në orën 4 që finalizuam procesin e biletave, e finalizuam vetë prindrit praktikisht, kemi qenë në kontakt të vazhdueshëm. E kuptoj, ambasadore, pra ju po thoni që nuk ka asgjë të ngjarë me tetorin, periudhën në cilën unë isha dhe ju na ndihmuan si staf dhe për të jemi shumë mirënjohës. Pra, rrugët e Xhafës, nga ato që kemi kaluar Tel Aviv ishin bosh në atë periudhë, ndërkohë nuk është e njëjta situatë apo jo? Jo, nuk është e njëjta situatë. Vlen theksohet që gjatë mbrëmjes së djeshme qielli i Izraelit u mbush me sulme, me dron dhe me raketa. Ju besoj i keni ndjekur, sikurse të gjithë qytetarët kanë qenë kudo të shfaqura nëpër media, por vetëm 1% e tyre ra në tokë, pra që nuk arritën të interceptone dhe ishte vërtet një mbrojtje e sistemit ajror. Unë nuk jam ushtarake, nuk di të shprehem në terma, por ishte vërtet në aspektin e njerëzve u ndjen të sigurt. Dhe pa dyshim dhënia e udhëzimeve në kohë
Pra duke I paralajmëruar njerëzit prej 48 orësh, filluan vun alarmin, që rini të kujdesshëm, limitoni lëvizjet, rini pranë dhomave të sigurisë, pra s'kishte asnjë të ngjarë, për më tepër që situata në vend, rendi dhe qetësia në vend është komplet në kushte normale. Krahasuar gjithnjë plasë me tentorin periudhën që unë e kam si dëshmi personale dhe kam parë personalisht ambasadore, paktën në këtë moment, paktën është raportuar që ka nisur mbledhja e kabinetit luftës, e konfirmojmë këtë gjë tillë? Sepse ne gjithmonë nga media, po. Pritet të nisi, nuk ka nisur ende, pritet të nisi. Ka zhvillime shumë të shpejta dhe shumë dinamike, sa I takon vendimeve politike që do të merren për vazhdimin e konfliktit ose jo, ose për mënyrën se si do të zgjidhet dhe si do të vendosë shteti Izraelit për të mbajtur këto raporte. Kështu që duhet të bëjmë pak durim dhe të presim njoftimet pas përfundimit të mbledhjes me njoftimet me vendimet e tyre se si do të jenë. Gjithsesi, trupi diplomatik I akredituar këtu janë të shumta thirrjet, janë edhe publike shumë prej tyre deklaratat, të cilat bëjnë thirrje për vetëpërmbajtje, bëjnë thirrje për qetësi, pasi kuptohet që kjo do të krijonte një trazir të madhe si për Izraelin, po dhe për gjithë rajonin e lindjes mesme. Është e vërtet, edhe vetë ambasadori Biden, pak duke referuar gjithmonë medjeve ndërkombëtare, që ka bërë apele dhe ai, ka thënë kryeministri Netanyahu, që mos ketë një kundërpërgjigje, por kjo mbetet për të parë, sepse është një vendim I Izraelit. Ambasadore, nuk dua t'ju pyes më për gjëra, realisht nuk janë gjëra që na takojnë ne dhe nuk mund të komentojmë ne gjithë zhvillimet, thjesht doja po ju lëj juve ekranin, për të bërë një apel gjithë shqiptarve, padyshim të gjitha numrat e kontaktit janë në faqet zyrtare të Ministrisë Jashtme, të ambasadës, por në çdo rast le të shërbejmë dhe ne si një dritare për të apeluar për gjithë shqiptarët që janë në Izrael. Faleminderit, është e rëndësishme, në fakt është shumë e rëndësishme, do t'i ftoja vetëm të ruajmë qetësinë, nuk ka nevojë për panik dhe për të siguruar që shteti shqiptar, qeveria shqiptare, ministria e punëve të jashtme dhe organet e saj, siç janë ambasadat në lindjen e mesme përfshirë këtu edhe konsulit, kemi qenë përgjatë gjithë natës mbrëmshme dhe sot në gatishmëri të plot, do vazhdojmë të jemi në gatishmëri të plot, ndaj ju lutem të ruajmë qetësinë, është shumë e rëndësishme. Është shumë e rëndësishme për mos të krijuar panik sepse nuk ka vend për panik. Padyshim situata është kritike, padyshim ka tension politik, por kjo nuk impakton të paktën për momentin drejt për drejti sigurinë e jetës së qytetarëve. Ambasadore Meri Kumbe, shumë faleminderit. Kënaqësi të kisha në Euronews Albania.